Çmimet e apartamenteve në Tiranë janë 40% më të shtrenjta se sa në Prishtinë dhe kuptohet lehtë që qytetarëve të Prishtinës u duhen shumë më pak vite për të siguruar një banesë. Por situata është më e rëndë se kaq. Kur e krahasojmë me një vend të Bashkimit Evropian siç është Greqia, ku çmimet për metër katror në Athinë janë vetëm 16% më shumë se sa çmimet në Tiranë, e ku të ardhurat mesatare të qytetarëve grek janë më shumë se sa dy fishi i të ardhurave mesatare të qytetarëve shqiptar. Arsye sepse një qytetar shqiptar është e pa mundur që të blejë një banesë, është se çmimet e apartamenteve në Tiranë janë shumë të larta për shkak të pastrimit masiv të paras të mbështetur edhe nga qeveria qendrore. Të gjithë i shikojnë qindra kulla dhe mira apartamente që kanë zaptuar qendrën e Tiranës dhe anën e mbanë kryeqytetin, por që janë absolutisht të pa mundura që të arrihen nga qytetarët e thjeshtë. Korrupsioni shumë i lartë ka zgjësuar zhvillimin ekonomik të vendit. Pagat nuk rriten prej vitesh dhe as inflacioni nuk arrin të indeksohet plotësisht. Rritja e çmimeve dhe kostove të jetesës pa i ofruar asnjë mbrojtje nga qeveria, ka thelluar varfërinë e i ka çuar shqiptarët në kufit e mbi jetesës, duke ua bërë të pamundur që ata të kursejnë për të blerë një banesë.